Bordi i Transparencës për Qeverinë po monitoron çmimin e karburanteve duke vendosur një çmim tavan që parandalon rritjen abuzive, i cili sipas ministrit të Infrastrukturës është më i ulëti se çmimi që imponojnë bursat ndërkombëtare. Për këtë arsye, qeveria ka vendosur që aktualisht të mos heqë akcizën për karburantet, duke ruajtur stabilitetin e tregut dhe mbrojtur konsumatorët nga rritje të papritura. Edhe sot çmimi është 218 lekë, në fakt mund të kishte hapësirë për një rritje më të lartë me 1 lek, i cili nuk është mbledhur bordi dhe metodologjia përkatëse është shumë transparente. Gjithashtu, qeveria nuk do të reaktivizojë paketën antikrizë të vitit 2022 për shoqëritë e transportit urban dhe interurban, pavarësisht kërkesave për subvencionim, pasi situata e çmimeve aktuale nuk justifikon masa shtesë. Ne e dim që gjatë vitit 2022 janë marrë disa akte subvencioni për sa i përket shoqatave të transportit interurban dhe urban. Një element i tillë po diskutohet përsëri, pavarësisht se jemi akoma në fillimet e veta, kur e kemi miratuar në vitin 2022, e kemi miratuar mas disa muajsh që çmimi ishte rritur dhe në nivel shumë më të lartë se ç'është aktualisht. Në lidhje me vendimin e qeverisë për të hequr naftën falas për fermerët nga skema e subvencioneve të bujqësisë, ministri i Bujqësisë sqaroi se kjo është kompensuar me forma të tjera mbështetjeje. Një konsolidim, një mbështetje, përveç 5.2 miliard lekë, kemi dhe 10% i cili mbulohet nga Ministria e Financave.